A dhe një kërë kërë të më formë. Me një me këtu pra kërë dhe. Kërë të ashtë një artist, a dhe një për, e dhe kush po artë, më donë, hajde kënojnë asë, më kënojnë drejtë. Më thonë, a, prejtë, prejtë, kalëgjaj për diçka, ti e shampion, kalëgjaj dhe sen. Më thonë, a, këtë rikë të, ma jetë, ma hajnë kikë këtë, a dhe një. Po, a? Veç në kikë, që, da. Veç du me këshirë, a i tu aporel, a i është vërtet. Qënë kom, qënë kom? Po më së më prish kryo. Qënë kom? Më së prish kryo, që, oh, bravo. A ke lip, që e urna? Vërën drejt. Bravo, be, bravo. Shumë i mirë, shumë i fort. Të pas kanë që? Loh. Ndë e mitë e sanë, loh. A, di, di, më s'na krejë dushën, më të vekstë. Pa, që farë, kështë, sone. Mirë është. Jumë në gjezi besë.